Me futboll herën e parë kur ja nisa, një herë kom shku me kqyr një lojë të FSHS-ës, edhe tani rrisha tani m'i mbledh topat. Kur po më sheh drejtori i klubit, po më thirr, a din, se unë bëjsha driblim me top, edhe po më thirr, tha, a din, më veti, kush je, kuna je, cilin vend jeton e kështu, i tregova krejt edhe po ma bën, tha, a munesh me ardh me lu? Po ja bëj po, thash, veç kallzom kur m'ja nis. Ma bu një ajde tonën, tani tha, fol me trajnerin, tha, t'shtin nëpër grupe, tha, qysh duhet me shku kjo punë, tha, dhe ja fillon. Edhe në tonën kur shkova, ja nisa me ushtru, mas një jave ma na la, u kon loja kampionale me rënë në 19. Loja eme e parë, edhe pe sheh në grup aty emrin tem. Edhe u gëzova kështu që për një javë ditë me nxon venin, kjo është mirë për mu. Edhe tani kur shkova në lojë, unë pas ti startus, e pa të një gol po offside, se s'i disha rregullat mirë. Edhe ta më pi atëherë që të mos s'ka ndodhur rasti për me lënë futbollin. Ishe kampionale edhe kon lojë që a din kështu për 3 pikë u bo fjala, aty e di që a din ka më shku në sen. Po e kom di, a din kështu e kom pas menjen se kur e kon sezoni i parë, i vetmi që më kon unë i kom jep gol Arsenalit. Lojë me Arsenalin kur kena shku e kom di që a din ka me ndodh në sen. Po kur ndodhi ai sen mos, që me thonë, së nuk koncentrojsha në lojë. U kon seni ma i keq që më koncentru në lojë edhe kom lyp ndrrim pi trajnerit, tani edhe pak që ma vrajtën komën, a din dula pi loje. Kur e ka po trajneri, a din u çudit, qysh, edhe me njerë e ka qitë në faqe të klubit. KF Kosova e ka qitë. E kur kena i mrena me Ramoni, ja nisi me fol me mu, më jep kështu, a din pak përkrahje dhe motiv, ma buni që mos me nal futbollin se këtu ka ndodhur edhe mu më ka ndodhur kur jam kon lojtar i a din këtu në Kosovë që kom lu, edhe mu më ka ndodhur këto sene që më kanë ofendu, më kanë shajt sa kanë mujt, unë i kom, a din, i kom lon, që me thonë, i kom largu, a din, kështu prej vetës, edhe, a din, e kom pos menimin veç për me mrri. A din, më ka motivu shumë Amer Ramoni me fjalët e tij, kena nejt gati një 10-15 minuta. Trajnerit Barcelonës që na bëjke trajning neve i pëlqeva, se më thejke topat kthys që pi bën, se na klubin e FSHS-ës lujna shumë topa kthys me mesfushor. E qatë sen e kom unë të mirë, që a din e kom mësu. Edhe kur e bëjsha në qatë sen, a din e më lejke gjyker, mes. Tani me lu me dy ekipet. Kur ja bëjsha në qatë topin kthys, ma bëjke, a din, shumë mirë, a e praktikoni ju në për klub tonin. Unë vetë këtë sa gola i kom jem sezon, qysh më ka shku, a din, tani qështu. Edhe i pëlqeva atij trajnerit, tash pe pres një ftesë prej Barcelonës. Besoj që ka janari, ka shkurti, besoj që mundet me ardhë qajo ftesë. Besoj që do jem pjesë e Kosovës edhe tifozëve Dardan, edhe besoj që ka më ma çu një ftesë, a din, e Kosova, që me më provu si lojtar, farë lojtari jam edhe tani unë e kom me jep ma të mirën, kështu që veç, a din, besoj që qatë ftesë, a din, për me ma çu edhe për mu është, a din, njerë për njerë veç Kosova, se jam tu rrit në Kosovë, jam tu bu si lojtar edhe, a din, s'muj tani me toleru që me shku me naj ekip tjetër.